interesimin. Partizani ka prezantuar një tjetër goditje në përpjekje për të rikthyer lavdinë dikurshme. Këtë radhë nuk ka qenë një lojtar për një emër shumë i njohur dhe i dashur për të kuqtë, Sulejman Starova, i cili merr detyrën e drejtorit përgjithshëm duke zëvendësuar Eduard Prodanin, tashmë këshilltar i Presidentit në çështjet administrative. Partizani ka projekte shumë të mëdha, që nga brezi i ri dhe me radhë, dhe këtë drejtim nga më i vogli dhe kemi ardhi, që nga sot e ka profesori Starova. Ne kemi fillu dhe me reformat, ka thot presidenti, stafi ri me durën krye, por sigurisht edhe kujdesi edhe për ekipin B, me objektiva qarta për të kaluar në kategoritë parë, edhe akademia do bëjt mundur që ne të realizojmë të ëndër që thatë ju, që partizanit kthehet me trofe. Starova më parë kishte mbuluar detyrat e drejtorit përgjithshëm të Kuksi dhe më pas të Trajnerit. Rikthimi të të kuqtë ka një simbolik të përtveçantë për Starovën. Në ndritimin e ti, Partizani do të fitonte titullin kampion për të fundit në histori në sezonin 92-93. Drejtani skuadra nga kryeqyteti ka prezantuar edhe 6 lojtarë të rinj për sezonin e ardhshëm.